Ja ku jemi rikthyer në studio pas intervistës realizuar me senatorin Roberto Riccioli. Do të themi mirëmëngjes Endrit Brehmllarit, sekretari i përgjithshëm i Lëvizjes Socialiste për Integrim dhe kryetari i kësaj partie për Tiranën. Mirëmëngjes Urime. Nëse edhe. Urime për zgjedhjen në krye të kësaj partie. Dhe mirëmëngjes. Ç'po ndodh me aktualitetin politik në këndvështrimin tuaj? Çadra në bulevard ka mbushur muajin. Ka një kërkesë të vazhdueshme për shtyrjet e zgjedhjeve të paartikuluar, por për një qeveri teknike që duhet garantojë këto zgjedhje. Përpara se t'ju falenderoj për ftesën në emision, do doja që në rëndësinë të emisionit tuaj dhe studios tuaj ti uroja të gjithë besimtarëve bektashi dhe gjithë shqiptarëve gëzuar Sultan Evruzin dhe mirësia, paqja, dashuria mbizotrofë për gjithë shqiptarët kudo në gjithë familjet tona, sepse besoj kjo është më e rëndësishme për te politikës ditës dhe aksionit politik që ndodh në Shqipëri. Nuk është ndonjë gjë e re të flasë tani më për situatën politike në Shqipëri, pasi është evidente situata politike në Shqipëri, por ajo çka është më e rëndësishme është që nga gjithë kjo situatë politike, nga gjithë kjo krizë që po krijohet, duhet të bëhemi më të përgjeshëm, duhet të jemi më me këmbë tokë, duhet të jemi më racional në shërbim shqiptarëve, sepse në fund fundit të gjithë mesazhet politike, të gjithë qëndrimet politike rëndojnë mbi qytetarët e vendit tonë dhe rëndojnë drejt për drejt mbi familjet tona. Ajo çka është më rëndësishme në këtë moment të rëndësishëm për vendin, është dialogu politik që duhet krijojmë palët, por mbi gjitha të ulen tek interesi qytetar. Ka një përplasje të vazhdueshme midis Partisë Socialiste dhe Partisë Demokratike, PD-ja përmes kryetarit të saj Zotit Basha, thot vetëm qeveri teknike për të shkuar në zgjedhje, ndërsa kryeministri Rama ka thënë që edhe pa opozitën ne në 18 qershor do të shkojmë në zgjedhjet e përgjithshme. Ku qëndron Lëvizja Socialiste në këtë mes? U mendoj që kjo situatë duhet të jetë më racionale, duhet të jetë më përgjithshme qoftë në deklaratat publike që japim, sepse në fund fundit ju thashë që çdo deklaratë publike që jep një person, individ i veshur me pushtet, nuk është si mesazh vetëm për qeverisjen, për klasën politike, por është edhe një mesazh për shqiptarët. Dhe një ndër kushtet kryesore duhet kemi të jenë zgjedhje me standarde të larta. Dhe për të realizuar këto zgjedhje me standarde të larta, ne mendojmë që duhet një dialog politik, duhet një vullnet për të zgjidhur çështjet, sepse nëse ka vullnet ka dhe zgjidhje, por nuk duhet përfshihemi në emocionet e 18 qershorit, sepse vërtet duket sikur 18 qershori është afër, por ka çështje shumë mallore vendi për zgjidhur se përpara se të shkojmë në zgjedhjet e 18 qershorit. Do t'i ulë se i palët në tryezën e dialogut? Do ta marrë këtë rol? Sepse e kemi parë në këtë rol edhe herë të tjera, kujtoj reformën në drejtësi apo edhe çështjet e kushtetuese të korrigut. Ajo që ka LSI lëbon maksimalisht dhe lançon si zgjidhje politike është dialogu politik, është bashkëpunimi opozit, për të gjetur një zgjidhje të përbashkët në shërbim të vendit, por mbi gjitha cila mund të ishte një zgjidhje e përbashkët? Zgjidhja e përbashkët pikëpara është që palët të ulen në dialog me njëra tjetrën, të bisedojnë për çështje më mallore që shqetësojnë, por jo me ultimatume, jo me deklarata nga njëri kamp apo në kampin tjetër, por me dialog dhe ajo çka duhet të jetë si primare në zgjidhjen së çështjes, duhet të jenë interesat e shqiptarëve. Dhe kryesoria është janë zgjedhjet me standarde, sepse shqiptarët nuk kanë më kohë të humbin, dhe zgjedhjet e 18 qershorit janë shumë të rëndësishme për shqiptarët, janë shumë të rëndësishme për standardin politik në vend, por mbi gjitha janë zgjedhje që rëndojnë drejt për drejt mbi të ardhmen e vendit, janë zgjedhje që rëndojnë drejt për drejt për një të nesër më të mirë, dhe për këtë duhet angazhim politik, duhet dialog politik për të dhënë zgjedhje një herë për gjithmonë kësaj çështje. Ka ngelur më pak se një muaj kohë nga momenti kur në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve duhet të regjistrohen koalicionet parazgjedhore. Kur do ta marrë vendimin Lëvizja Socialiste për Integrim, nëse do të shkojë vetëm në zgjedhje apo do të jetë në koalicion me Partinë Socialiste apo me ndonjë forcë tjetër? Unë e thashë më e rëndësishme në këtë moment për Lëvizjen Socialiste për Integrim është zgjidhja e kësaj krize që ka kapur vendin. Më e rëndësishme për ne janë çështjet më mallore që shqetësojnë sot Shqipërinë, pasi ka ende kohë për të vendosur mbi koalicionet dhe mendoj që një muaj mund të duket si një muaj i cili vjen shpejt, por në politik çdo ditë ka
ka mundësi për dhënë zgjidhje çdo sekond është e zgjidhshme, sigurisht nëse ka vullnet dhe ajo çka ju do merrni nga Lëvizja Socialiste për ndërvim, po jo vetëm ju dhe opinioni publik do të jetë një vendim shumë transparent, një vendim kolegjal, një vendim që do shkojë në përputhje me interesat shqiptarëve dhe në përputhje me zhvillimin evropian të Shqipërisë. Mund të jetë një prill i sërish, meqense celebroni dhe katër vjetorin e bashkëpunimit. Mendoj që ka çështje më mallore që duhet zgjidhim sepse sa për koalicionin, nuk i intereson shqiptarët në momentin se me këto bëj koalicion. Partia Socialiste apo Lëvizja Socialiste për Integrim, shqiptarët në këto momente i intereson zgjidhja e kësaj krize politike që ka prekur vendin. Shqiptarët në këto momente i shqetëson fakti që klasa politike shqiptare duhet ngrihet në një përgjithshmëri maksimale, sepse në fund fundit jemi apo janë në këto pozicione, në këto vende me votën e qytetarëve shqiptarë dhe vendimet që do marrin janë drejt për drejt në interesin e tyre. Kryeministri i qeverisë tuaj, zoti Rama, thotë që s'ka krizë dhe s'ka pse të ketë qeveri teknike. Qeveria garanton zgjedhjet dhe ku na çon kjo? Ka nevojë vendi për një qeveri teknike përpara zgjedhjeve? Unë nuk komentoj qëndrimet e kryeministit në këtë drejtim, por ajo çka ne shohim një opozit në protest që kërkon zgjedhje me standarde, nga ana tjetër kërkohet një dialog, proaktiv për të gjetur zgjidhje mbi këtë çështje. Po, ai thotë garanti zgjedhjeve me standarde mund të jetë vetëm qeveri teknike. Qeveria me Edi Ramën thotë nuk bën dot zgjedhje në Shqipëri. Shqiptarët do nuk hyn zgjedhje me Edi Ramën. Janë qartë deklaratat. Në fillim të fjalës time e tha shumë qartë që vendi ka nevojë për dialog, por vendi ka nevojë që palët të ulen në tavolin pa ultimatume. Pra kjo është përgjegjësi e klasës politike dhe është përgjegjësi e këtyre individëve që drejtojnë këto forca politike për të dhënë zgjidhje. Ne lobojmë maksimalisht për një dialog i cili shkon në shërbim të interesave të vendit dhe një dialog i cili nuk bazohet tek ultimatumet. Po mirë, ta marr dhe ta bëj ndryshe pyetjen. Zoti Rama, juaj, Luan Rama, kryetari i grupit parlamentar, ka thënë se nuk mund të ketë zgjedhje pa opozitën. Janë një farsë zgjedhjet pa opozitën, citat i zotit Rama. Po ka thënë edhe ditën e djeshme kryetari i zotit Meta. Unë nga zotit Meta që pluralizmi ka ardhur në vitin 90 në Shqipëri. Tani çdo kur Rama tjetër kryeministri thotë që ne do shkojmë pa PD-n, le të rrijë PD-ja, të bëj çdo doj në zgjedhjet do t'i bëjmë, le se hiç do bëjmë këtë mes. Unë kërkoj që të mos e keq interpretohen të dy deklaratat, qoftë zotit Rama apo edhe zotit Meta, pasi deklaratat kanë qenë shumë të qarta dhe thelbi i deklaratës dhe thelbi i deklaratës kanë qenë zgjedhje me standarde. Dhe LSI është e angazhuar maksimalisht për të garantuar dhe për të lobuar maksimalisht që shqiptarët të kenë zgjedhje me standarde. Zgjedhje me standarde i organizon Ministria e Brendshme, qeveria. Dhe zgjedhjet me standarde sigurisht i menaxhon Ministria e Brendshme, Komisioni Qendror i Zgjedhjeve etj. Me radhë, por zgjedhjet me standarde kërkojnë që palët të ulen në dialog, të ketë gjithë përfshirje, sepse nuk mund të shkojmë në ekstreme, nuk mund të majoranca duhet të krijojë kushtet maksimale që ofë dhe propozitën për të pasur zgjedhje me standarde, si? Me qëllim që të mos minojmë, apo mos krijojmë një kaos politik i cili rëndon drejt për drejt në shqiptarët, por mbi gjitha, rëndon mbi të ardhmen europianët vendit, por rëndon dhe me të ardhmen e të rinjve të këtij vendi. Zoti Basha është shumë i qartë kur thotë qeveri teknike, vetëm ajo është garanti i zgjedhjeve të lira në Shqipëri. Tani më të qartë se kaq nuk ka. Po mund ta ndryshoj qendrimin. Po ju them. Jo, a ka një qartësi tjetër LSI-a në raport me zotin Basha dhe zotin Edi Rama kur që thotë nëse në zgjedhje pa PD-n. Qartësia e Lëvizjes Socialiste për Integrim është shumë e qartë. Dialog proaktiv dhe zgjidhje larg çdo ultimatumi. Si të shkojnë te dialogu pa? Si shkojnë te dialogu me zotin Basha në Amerikë? Është shumë e thjeshtë për të shkuar, është shumë e thjeshtë për të shkuar në dialog, por sepse nëse ka vullnet ka dhe zgjidhje, ju këtë gjë dini shumë mirë, palët në Shqipëri nuk janë era parë që ulën dhe gjen zgjidhje për çështje shumë madhore të vendit, por kërkohet dialog dhe kërkohet që palët të ulën të bisedojnë në interes të shqiptarëve dhe nga ana tjetër kërkohet që mos ketë ultimatume, por mbi gjitha të jemi larg çdo arrogance në këtë drejtim. Po, nuk mundet që ne, nuk mundet që qoftë majoranca apo qoftë opozita të bëjnë të kenë një sjellje të tillë ku thelbi duhet të jetë dialogu dhe mungesa e arrogancës. Shqiptarët janë shumë të lodhur nga sjelljet arrogante, shqiptarët janë shumë të lodhur nga një politikë konfliktuale, shqiptarët janë shumë të lodhur
nga një politik bllokuese, shqiptarët duan dialog, opozitës në fakt. Shqiptarët duan dialog, shqiptarët apo e kryeministrit dhe qeverisë. Se shqiptarët janë shumë delikate çështja e arrogancës, se ju jeni pjesë e qeverisë. Shqiptarët kërkojnë dialog, shqiptarët kërkojnë transparencë, por mbi të gjitha shqiptarët kërkojnë një herë përgjithmonë zgjidhje. Që të ketë dialog, duhet të ketë dy palë. Dhe zgjidhje, po sigurisht po, këtë po them. Mund të ketë tre. Zgjidhje më shumë se një, se ndryshe është monolog, tu është problemi. Apo negocion LSI ka underground negociata me PS-n dhe PD-n. Unë mund t'ju siguroj një gjë në emër të Lëvizjes së Zotit Grip, që LSI është angazhuar maksimalisht për një dialog politik në vend me qëllim që të gjejmë një zgjidhje në shërbim të shqiptarëve dhe të gjejmë një zgjidhje për të dhënë zgjidhje me standarde sepse shqiptarët nuk kanë kohë më për të humbur në këtë drejtim. Ne kërkojmë nga ana tjetër që klasa politike shqiptare të ngrihet në përgjithshmëri të duhura për të dhënë zgjidhje kësaj çështje. Zoti Bremdari, Lëvizja Socialiste për Integrim ka qenë 4 vjet në koalicion me Partinë Demokratike në qeverisje dhe jemi drejt fundit të 4 vjeçarit me Partinë Socialiste. Bëni një analizë se në cilin prej koalicioneve keni mbajtur më shumë premtimet tuaja dhe i keni shërbyer më shumë qytetarëve dhe elektoratit tuaj. U mendoj që çështja politike nuk është çështje premtimi, por çështë realizimi. Po, çka keni realizuar? Ajo çka unë dua të them me bindje plot, që angazhimi maksimal i Lëvizjes Socialiste për Integrim është për të krijuar mundësi punësimi për të gjithë shqiptarët, për të krijuar një shans për të gjithë, për t'i dhënë një mundësi përfaqësimi të gjithë trinjve në jo vetëm për të bërë pjesë e politikës, por edhe për të marrë zgjidhje për mallore që sot shqetësojnë të rinjt. Ne kërkojmë dhe do punojmë maksimalisht për të pasur mundësi punësimi për çdo shqiptar me paga të mirë paguara me të cilat të arrim standardet më të larta të jetesës. Dhe ky duhet angazhimi jon maksimal. Ky është angazhimi për të ardhmen, po në të shkuarën më këtu keni qenë më mirë. Kërkojmë nga ana tjetër një angazhim maksimal për të përmirësuar një sistemin arsimor në vend, pasi është thelbi kryesor i edukimit, jo vetëm të këtij brezi, por dhe të ardhmes së vendit ton. Unë nuk mund të bëj një analizë se me kë kemi shkuar më mirë. Ne jemi në proces qeverisje dhe ne jemi në vazhdimësi të programit ton, por një gjë siguroj që LSI që për themelimit saj dhe deri në këto momente ka ndjekur një politikë koherente, një politikë e cila gjithmonë ka qenë shërbim të qytetarëve, një politikë e cila ka qenë në komunikim të drejtë për drejtë me opinionin publik dhe një politikë e cila nuk bën diferencime të majt apo të djath. Thelbi i punës ton është përfshirja në projektin ton politik të gjithë shqiptarëve me qëllim Shqipëria të marrë mirë e përgjithmonë zgjidhja. Më mirë me 4 mandate të 2009-s apo me 20 e kusur mandate në 2017-ën sot që janë po mund tonë ata mund merrnin prapë edhe 20 e ca kusur se, edhe në 2013. E kam tek brenda një koalicioni apo jashtë më vete e vetë me LSI-a. Unë mendoj që këtë çështje nuk është çështje mandatesh. Forcë është në parlament. Ti ke një forcë më të madhe në parlament ose ke 20 mandate sesa kur ke 4 mandate ishin mishin 4 mandate të arta kujtoi. Po. Forca nuk qëndron te mandati. Forca qëndron te vizioni. Forca qëndron tek politikbërja. Vizioni votohet. Nuk ke dhe shumë forca atyra politike që kanë vizion, po s'kan asnjë deputet në parlament, kështu që unë kuptoj dëshirën tuaj për të qenë shumë bashkëpunues në këtë bisedë dhe më ndjen mirë që të dy po ndihmoni njëri tjetrin. Jo, por ajo çka nuk është se ndihmë, është populli këtë do të dëgjojë. Se çdo bëj ose okay. Ajo çka ka nevojë sot, ajo çka ka nevojë sot. Ku ju jeni kryetar në Tiranë, lista e Tiranës garanton më shumë deputet nëse je brenda koalicionit dhe për këtë se vë askush ndyshim, se sa po të jesh i vetëm jashtë koalicionit, ë? Ato janë llogaritë zgjedhore që nuk bëhen nga ana e Lëvizjes Socialiste për Integrim, sepse interesat patjetër që bëhen, por ka një problem këtu momenta. Ka çështje të tjera më mallore që shqetëson shqiptarët se sa mandatet do marrë LSI-a në Tiranë. Çështja më shqetësore është zgjidhja e kësaj krize politike. Pra, dialogu për të zgjidhur këtë krizë. Çështja tjetër më kryesore është mundësia dhe shanse për gjithë që LSI do t'i japë gjithë shqiptarëve. Dhe kjo është më e rëndësishme për ne. Çështja tjetër më e rëndësishme ka të bëjë me përfshirjen e trinjve politik. Pra, dhënien e mundësisë të gjithë trinjve, sepse një politik në cilën ka sa më shumë trinj, në politikë. Ne keni vërtetuar se ju keni nën kryetaren dhe ju vet jeni poshtë 30 vjeçve, kështu që ne besojmë që në një politikë ku ka angazhim maksimal trinjve, politika bëhet më e pastër, bëhet më transparente, ka më shumë energji pozitive, por megjithatë ka më shumë dashuri për vendin. Dhe sot më shumë se kurrë ne kemi nevojë për një klasë politike që e do Shqipërinë, i do qytetarët, do vendin.
dhe kjo klas politike bëhet duke përfshirë në maksimum të rinjt dhe të reja dhe duke dhënë një mundësi dhe më shumë grave të këtij vendi, sepse janë një potencial maksimal për bërë ndryshimin kryesor në Shqipëri. Dhe gjithë angazhimi jonë maksimal do tjetë në këto drejtime. Përsa i përket pasaj çështjes së koalicioneve, janë çështje që do zgjidhen në momentin e durë dhe në kohën e durë dhe ju... Momenti po afrohet, ose... Dhe ju keni për qëtë... Prilli... Ajo që ka unë siguroj, keni për parë një vendimarje kolegjale, një vendimarje që shkon drejt për drejt në bi interesat e shqiptarve. Ju kujtoj diçka shumë të rëndësishme, Lëvizjes së Lirisë për Integrim, që për themelimit të saj, e deri në këto momente, por dhe në vazhdimësi, ka qenë shumë koherente në çështjet politike të vendit. Dhe zgjidhjet që LSI kanë dhënë, kanë qenë zgjidhje që kanë ulur palët në dialog, por mbi gjitha ka pas interesin qytetar. Dhe ne nuk largohemi kundër këtij interesi. Unë nuk dua që të paragjykoj politikanë veçantë në Shqipëri, por ju a theme bindje plot dhe kjo nuk është retorik politike. Klasa politike shqiptare ka nevoj për përgjithshmëri maksimale. Ne sot kemi më shumë nevoj për punë se fjalë. Dhe kjo është motivi kryesor për të vazhduar përpara dhe për të dhënë zgjidhje për problemet që kanë sot shqiptarët. Ne nuk duhet të udhëqemi nga shohu politik, por duhet të kemi punë dhe vepra konkrete. Keni gjetur sloganin për zgjedhjet e 2017? Slogani është shumë i qartë, është një shans për gjithë, sepse LSI është një mundësi për gjithë. Me këtë slogan do të jeni edhe në këtë zgjedhje? LSI është një shans për gjithë dhe ne do vazhdojmë të japim shansin çdo njeriu, do japim shansin çdo shqiptari për të përfshirë çdo shqiptar anë mban vendit, cili ka dëshirë që ka një projekt politik, ka një ide mbi zhvillimin e vendit, është i hapur të bëhet pjesë e LSI-s me qëllim që gjithë bashku të shërbejmë vendit, sepse vërtet Shqipëria ka nevojë për një shans të ri, ka nevojë për shumë mundësi. Ne të gjithë duhet të punojmë maksimalisht për t'i dhënë mundësi shqiptare, sepse në Shqipëri ka jo vetëm të ri dhe të reja që janë potencial, jo vetëm gra dhe burra që janë potencial, por duhet që ne të gjithë t'i japim shansin, t'i japim mundësinë që këto të përfshihen politik dhe në mënyrë të tyre ne pastaj të çojmë përpara vendin. Tani konventën kur do të mblidhni që vendos për koalicionin? Unë mendoj që ka në këto momente çështja më e rëndësishme janë është kjo krizë politike. Po e quani, dëgjoj, kujdes se po e quan krizë, po të tjerët nuk mendojnë se është krizë. Tani nëse ke një opozitë e cila është ka bojkotuar parlamentin. Ka bojkotuar parlamentin, nuk e di çfarë do të quajmë tjetër këtë situatë. Por nga ana tjetër kërkojmë dhe duhet dialog për të zgjidhur këtë çështje. Dhe kur themi dialog, është shumë e qartë për gjithë palët. Pra, kur ulën palët të dialogojnë. Tani dialog me qetësi dhe dashuri apo dialog me të rënë grushti tavolinës? Unë besoj që gjithmonë Lëvizja së Lirisë për Integrim lëbon maksimalisht për një dialog larg çdo ultimatumi, sepse shqiptarët nuk kanë nevojë për ultimatume, por shqiptarët kanë nevojë për bashkëpunim, për dialog dhe shqiptarët presin një herë për gjithmonë klasë politike që komunikimi i tyre publik dhe vepra tyre politik të jetë në interes të shqiptarëve. Ishte shumë kënaqësi që ishte këtu mëngjes me ne. Falenderoj. Kënaqësi dhe gëzuar ju dhe të gjithë shqiptarëve që festojnë sot Sultan Nevruzin. Të gjithë atyre të cilët janë në pushim, ta kalojnë sa më mirë ditën e sotme, ta argëtojnë Ashuria. Dhe miru pafshim nesër. Takojmë nesër në postë një të njëjtën orë, kalofshin ditën sa më të gëzuar, miru pafshim.